Zhvillimet më të fundit, gjithashtu edhe përjetimet e familjes së Faton Hajrizit në lidhje me ekzekutimin e tij në territorin e Serbisë do të diskutojnë në këto momente me avokatin e familjes Hajrizi Gent Gjini. Gjini, faleminderit që na bashkohesh. Është një çështje në fakt sensitive që ka marrë vëmendjen e opinionit publik, aq më tepër që tashmë pas shumë negociatave trupi i të ndjerit kthehet në Kosovë në Adhe. A pritet që të bëhet një autopsi, pra një ekspertizë mjeko-ligjore dhe nga ajo që kanë konfirmuar familjarët, a është ushtruar dhunë ndaj tij? Po, ju është ushtruar një dilem të mirë, shumë profesionale, e cila tani neve na preokupon sepse kemi një çështje thelbësore sepse shifët se trupi i të ndjerit Faton Hajrizi, pasi vetë janë konfirmuar gjë dhe shumë zyrtare dihet se bëhet fjalë për trupin e Faton Hajrizit, dhe gjitha dilemat janë hequr. Atëherë ne duhet të kërkojmë edhe një super ekspertizë apo ekspertizë të autoriteteve tona, pse jo duke mos të përfshirë edhe ekspertizën e misionit dokumentar të Oleksit, sepse vetë fakti i vonimit të trupit për të kthimin e tij në Kosovë dhe mënyrën se si ka ardhur në arkivat të mbyllur dhe ku theksohet se ka dëm, dhe nuk është identifikueshëm dhe nuk është respektuar identiteti i trupit i tij, kjo e tregon që këtu do të kemi një sfidë ligjore dhe pse jo do të kemi kontradiktë. Një moment, të lutem zoti Gjini, më cituat që nuk është i identifikueshëm? Jo, Max, kemi informacione, vetë avokati i qeshjes, se ne jemi avokatë të dy të angazhuar, avokati ka theksuar se është trupi, nuk është respektuar identitet që trupi ti, do më thonë, konë fështit të identifikuat dhe vetë të shoqja që ka jetuar me të, në një prononcim në media sociale të Kosovës, të regonë se ai trup shumë është katuar. Kjo i bjem që ne të kemi të balbaqohemi me një sfidë ligjore dhe të kërkojmë një ekspertizë tjetër, sepse tani më ekspertët kanë konstatuar zyrtarisht plagët, si në çfarë mënyrë dhe në çfarë kohë është vrarë Faton Hajrizi, dhe presin të dilet me rezultate zyrtare, e ku nga rezultate zyrtare ne do të sigurisht nga fotoalbumit, nga vendi si të ngjarës dhe hartimi i planit të autoritetëve sërbe se si është ekzekutuar dhe çfarë plak ka marrë, ne do t'i ballafaqojmë dhe të zgjidhim kontradikta. Rast se ka kontradikta, ka shpërputhje, atëherë ne këtu kemi dilema dhe këtë çështje mund ta ngresim edhe në një arenë ndërkombëtare, sepse pala tash është një çështje tjetër se ne duhet ta inkuadrojmë edhe çështjen e Republikës së Shqipërisë, sepse sipas nënitet të Republikës së Shqipërisë gjithë jemi ne shqiptarë dhe shteti i Shqipërisë në nëpërmjet kushtutës zotohet të mbrojë popullatën shqiptare, atëherë duke ditur që shteti i Shqipërisë antar i Bashkimit të Evropian dhe vetë pala serbe është antar i Këshillit të Evropian dhe pala në shkruse i komentës, kërkojmë që çështja të shtrohet edhe në një rrafsh tjetër të gjyqësorit, ku atje gjyqësorit do të ngresin çështjet, sepse këtu jashtë kjerë standarde dhe konvita dekontore. Pa kaluar tek biseda dhe ballafaqimi që ka patur familja në momentin që ka parë trupin e pajetë të Faton Hajrizit, mendoni se nga ana e Serbisë vonesa e dërgimit të trupit në atë dhe ka qenë e qëllimshme mbase për të fshehur edhe gjurmët në trupin e tij, nëse ka patur, pra, nëse është fakt që ka patur akte dhune? Vetë fakti që ka pasur një vonesë dhe vetë fakti që shteti i Serbisë ka lutur me ndjenja të kuamit shqiptar dhe me avokat dhe me palën shqiptar, sepse pala shqiptare kosovare në Serbi përbacon nga ambasadori i saj në përmjet zyrës në dërlinëse, vetë vonesa në kupton se këtu mund të kemi punë të kontradiktës, sepse ne pse nuk usi edhe me ku dhe pse nuk janë konfirmuar gjërat më zyrtare që në kuar më të arsuri që të kuptojmë të kthejmë trupin i Fatonit. Në anën tjetër, avokati që ka qenë në teren Koci ka bërë përpjekjet maksimale dhe është për lapdat, sepse ai ka shkuar atje, ka identifikuar morgun, ka marrë një guxim që ta përputhë edhe mostrat e shtymës së Fatonit me nënën dhe gjitha janë përputhur, por shteti i Serbisë nëpërmjet propagandave të ndryshme dhe për ta shfrytzuar për qëllime politike, këtë rast i ka dhënë një jehon edhe një kohë tjetër, duke e përfshirë tani edhe çështjen e Bosnjës, sepse është gjendur në atë territor tjetër, ku hiç më lart tani edhe kryeministri presidenti i Bosnjës, presidenti Dodik, është pronuncuar dhe ka dhënë versionin final lidhur me këtë gjallë.